Të dashur teleshikues të televizionit të shqiptarëve të Amerikës, përshëndetje sot në rubrikën Kombi Ynë. Do të flasim me një dokument pak të njohur, mbi një takim dhe një bisedë të zhvilluar midis heroit shqiptar Isan Buletinit dhe sultanit të fundit të Turqisë, Sultan Hamidit. Në një dokument të botuar në shtypin lokal shqiptar në 15 prillin e vitit 1903, i botuar më parë në gjuhën franke nga gazeta armene Pro Armenia, ilustrohet biseda midis patriotit shqiptar Isa Buletinit dhe sultanit turk Abdul Hamidit. Ky shkëmbim është marrë asokoe edhe nga gazeta shqiptare L'Albani, që vendosej në Gjenevë të Zvicrës. Kjo e fundit e ka siguruar atë nëpërmjet korrespondentit të saj në Turqi. Në bisedë vjet në duke atë dashuria e Isa Buletinit si dhe vizioni i tij ndaj influencës ruse në Ballkan. Edhe sot e kësaj dite, fjalët e patriotit shqiptar për rusët janë më se aktuale. Po të ndjekin bisedën si pas shtypit të asaj kohë. Abdul Hamidi thot, mirë se vini Isabeu. Isabeu nuk kuptoj hadutëshe, pra nuk kuptoj turqisht. Abdul Hamidi drejtojt e unuku të ti si Tahir Pashën, ky është shqiptar, një shumë ignorant dhe besnik i Tiranit, drejtuesi garnizonit shqiptar të palatit, thuhet në komentet e shkrimit. Tahir Pasha hyn, Abdul Hamidi, Tahir Pasha, uroni Isabeut me se ardhjen nga ana ime. Tahir Pasha, Isabeu, lartë mandnia e ti, thot mirë se erdhe. Abdul Hamidi, Tahir Pasha, pyesni Isabeun përse ai ish kundra kaurrëve, shprehje me cilin turqit quhen me përbuzje ata të cilët nuk kishin të fesë muslimane, pra një fyerje e sultanit ndaj të krishterëve. Ndërkohë Isabeu përgjigjet, Tahir Pasha, i thoni madhërisë të ti se nuk e kuptoj fare këtë fjalë kaurr. Unë kuptoj fjalët musliman dhe katolik. Abdul Hamidi, kaurr do të thot armik i feson, të gjithë të krishterët janë armiqtë tonë. Isabeu, ne jemi shqiptarët, ne kemi një dhe ku populli shqiptar përbëhet nga tre fe. Pra si mundet që shqiptarët katolik të jenë armiqtë tanë? Gjatë luftës e pas luftës ruso-turke, shqiptarët pa dallim feje morën armët kundër armiqve. Ne kemi luftuar së bashku me njëri tjetrin kundër të gjithëve. Abdul Hamidi, le ta mbyllim këtë diskutim pa vlerë. Përse Isabej nuk e dëshiron konsullin rus të vendoset Mitrovicë? Isabeu, çështja e konsullit rus është çështje tërësisht politike. Ne shqiptarët nuk duam të kemi në zemër të adheut shqiptar një fole slave, aty ku në ekziston qoftë një rus. Vendosja e konsulatës ruse në Shqipërinë veriore, si me rasin e Mitrovicës, do të shkaktoj me kalimin e kohës trazira të mëdha mes shqiptarëve të krishterë dhe musliman. Rusia dëshiron të shkaktoj gjithmonë trazira në Ballkan dhe jo të kontribuoj për paqen. Në qoftë se madhëria e tij dëshiron të na trem me kozakët e Rusisë, të cilët thuhet se do vinë me konsullin në Mitrovicë, shqiptarët do të porin me qëllim për të mbrojtur të drejtat e tyre kombëtare. Abdul Hamidi, po kjo nuk është e vërtet, ju themi sa betë pakten lëri konsullin të vi vetëm që mos ketë probleme me moskovitët, term që turqit përdonin nga rusëve. Isabeu, ne pranojmë konsullin me qëllim që të përmbush dëshirën e sovranit tonë, por ne nuk duhet të shojmë tek ne kozakët, rojët e konsulatës do t'jenë bashkëtarët tanë. Abdul Hamidi, shumë mirë. Ne do t'i shkruaj me njerë ambasadorit rus. Unë jam shumë i kënaqur për jush, dëshiroj të bëj pasha në palatin tim prajnë me. Do t'keni të holla shërbëtorë. Isabel, jo madhëri, unë preferoj të qëndroj pranë fëmijëve, prindërve dhe bashkombësve të mi. Do ke punuar me ndëshmëri për vendin tim, për të siguruar jetesën e familjes sime. Ju falenderoj për bujarin dhe shërbëtorit tuaj. Abdul Hamidi, ju lutem, edhe njerë, Isabeu, mos krijoni trazira dhe demonstrata kundër rusëve. U dhe mbar, Isabeu, por shëndeti nga ana ime të gjithë shqiptarët e mi që i dua shumë. Isabeu, pas një nderimi mjaftë rryes, largohet nga pallati. Pra, kjo është një pjesë e vërtetet një raporti të një gazetet kohës që tregon se sa aktuale janë gjithmonë raportet dhe se sa aktuale është ruajtja e atë dashurisë, ruajtja e karakterit kombëtar edhe në situata
vështira. Të dashur teleshikues të televizionit të shqiptarëve të Amerikës, ne këtu i dham fund rubrikës Kombi Ynë, do takohemi në emisionet të tjera. Na dhe mirë.